Hej miqtë e Detit Durrës përshëndetje. Kjo pra është situata për sot, ku nga njëra anë e Durrësit bie shi dhe nga ana tjetër është e hapur akoma. Hej miqtë e Detit Durrës përshëndetje. Kjo pra është situata për sot, ku nga njëra anë e Durrësit bie shi dhe nga ana tjetër është e hapur akoma.